وبت أبث أشواق الوصال وأنظم نبض حبي للمعاني. أو عز وجل فعل نبار جاز بريتين قراني كريم اقرأ باسم ربك الذي خلق لزون أمن الله عز وجل كتكريوي نتنس متوت كأحمد بن عمبيلي وطاي شوم نجدو تيتت دجدو فن بترس متون نياني تيتا كوين مكة أحمد بن هنبيلين فرصة كت أو فرصة كيش أر في يميني تكش مور ديتورين عبد الرزاق تأفوش إمام أحمد بن هنبيلين تلوضر ترس كابيتر نمكة ديتاش يا إمام ورتد كانش لوضن نغسي كيشين نيمن ذا نروك تجاد نروك ترزيكشم كي وضتو وفرجيج أحمد بن هنبيلين Ta për atë që e kam kërku dhe atë që e kam përfitu nga Abdur Rezaku, vërtet kjo është shumë pak. Pra vetë të ndërshëm, ato e dishin se Allahu Azza wa Jall e ka ngritë shkallën më të lartë dietarëve. Kur jemi të dietarët e kena për qëllim në veçanti apo fillimisht dito dietarët e dinit Allahu Azza wa Jall. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim شهد الله أنه لا إله إلا هو فالله دشمويس الله عز وجل فهن سأشت إيوت مي شمريتن أدريم وشو باشكن جيتن نكد دشمي يو باشكن جيتن فد الله عز وجل والملائكة وأولو العلم قائما بالقس كد دشمي أورتتوان ملكت ذا كد دشمي أورتتوان dhe dëshmuan djetar. Pra me këta jetë, Allahu Azza wa Jall në tregon se Allahu ja bashkan gjiti dëshmi së ti me lekët dhe ja bashkin gjiti djetar. Po shkur Islam ibn Taymija në tregon kërkimin e dituris dhe thot për një jajet që Allahu e ka zbrit i ledzoj shaka 100 komend. Me gjitha tanë, dërst nëse nuk e kuptosha, u ankosha të Allahu Azza wa Jall bëjshë dua dhe thëjshëna o Zoti madhë që mësove Ademin dhe Ibrahimin më mëso dhe mu ja Rabbel Alemin që e kuptove Suleimanit më ban që të kuptoj dhe un tha dhe u ishra balin në seshde Allahu Azza wa Jall ishte a i cili më letëson të diturin vledhë të ndërshëm nda tregon Ibni Othejmini dhe thot se Allahu Azza wa Jall ja pat letësu Ibni Tejmijes diturin si kur ja pat letësu Daudit hekurin hekurin Daudi a.s. s'kish nevoj me nze e lakon të me dor në këtë manir Allahu Azza wa Jall Ibni Tejmijes ja pat letësu në diturin gjithashtu në transmiton Ali Ibni Asim el Wasiti i cili thot ishta në moshën e vog baba im mi dha 100.000 derhem dhe dha o bir hec ftirën mosta shof deri sa ti mësojsh 100.000 hadith meri parët hec dhe kërko dituri dha dhe nuk du me ta pa ftirën para se me imsu 100.000 hadithe imsoj Ali ibn Asim 100.000 hadithe dhe i te i kaloj a nuk është Sheikh Alboni Rahimullah por këtë shkak dhe unda me një grumë e cila s'pat mundësi me bo sabër, nga se Sheikh Alboni jetën 70 vjetë e gjetë në bibliotekë dhe në kërkim të diturisë. Tregon një Sheikh Alboni që në kalojshin me muaj duke kërku një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa Imam Ibn al-Baghandi tregohet aq kërkon të dituri deri sa kur hinte do njëherë namaz ga bënte dhe thonte haddethëna fulanan fulan në ka tregu filoni nga filoni e pas taj ju këntën të se ashtë namaz Ibni Ebi Hatim e Razin tha e pom një peshkatar këshit të peshki me këshok të ton i mledhen dirhemat e blejtëm një peshk dhe në uhangër peshk mirë po tha s'kishmi vak kur me pregatit peshkun kaloj një ditë ditën duke kërku dituri natën duke përsërit dhe duke shkru diturin ta kaluan 3 dit mas 3 ditve ta u frikëm të po prishet peshki e hangrën papje nga se s'kishmi kohë
me pjekën peshkin Ebu Bekër al-Mbari na tregon dhe thot çdo javë nuk um ka kalu javë pa i lexu dhe 10,000 faqe dituri pra vëllezër të ndershëm faktikisht ndoshta intelektualt bashkohor trojeve tona nuk i din çka do me thonë me kërku dituri as fare haber akademi që janë nuk din çka do me thonë dituria a nuk është Sheikh Albani që na transmeton dhe na tregon për kërkimin e tri faqeve e kam lexu bibliotekën e dhahiriot që në përmes kësaj kohë 14 vëllime një libër e ka shkrujt për ti gjithë tre faqe që mungojnë me një libër kush e ka këtë vullnet për forse ato që e kërkojnë diturin Allahu ta zogjel lezo të ndërshëm djetar që e kërkoshin diturin nuk pranoshin dhe me hipën me shku me deve në kërkimin e adithit për nga merit Allah pra lezo të ndërshëm dhe gjoni që transmiton Ebu al-Waqt el-Harawiu na transmiton talebi ati cili thët shkova dhe uthtova te ki djetar dhe ula për para mpyti dhe tha pse ke ardh ta ka marrë vallaj për të ndëgju hadithin e për nga merit Allah prej gojës tane e kam ndëgju me ndërmjecuas vetëm se hadithët që i kam ndëgju që ti gjindesh në atë zinxhir kam pas qef ti ndëgjoj prej gojës tane ndëgjoni Ebu al-Waqt al-Harawiu i cili o përgjith dhe janisi me qaj dhe tha o zëti madh në imbulot të metat ta o vlovijem ta me pas me dit ti me realitetin ton me na njoft në vet si shë lov kaq gat kaq larg me arte na ta po vërtet unë dhe baba jem kena uthtu në kam për ta kërku hadithin e për nga mehtë Allah ta uthtojshi me vit dhët vjeqar isha baba jem mi ip këtë digur ti baj me veti gjatë uthtimit e pas ta i digur më thonë ta u lovë ta unë, ta u frikës të mi thonë u lodha, pësh në jo, dhëtë të hetë, që po hetë, ta dherë nga dalë, ta dheri sa kur më shifë të se jam lodhë, ma mirë ke njoni ngurit, a njonin e bajshta me vetë, ta dheri sa u lodhështa, ma mirë të gjithë ngurit, e pas ta i më bandë në kra, baba im, ta luan disa njërës, me deve dhe i thanë babës të, lëna këtë qënë gjallë ta hipin deve, tha luna zotë, a kështu edukohet gjalli? Ta vëllaj, adithi për nga merit Allahut nuk kërkohet hipot. Adithi për nga merit Allahut kërkohet në kam. Ibni Semani, o dhtoj gac, o dhtoj prej Turkmenistanit në Bagdad. Prej Bagdadit u nisë për Mekke, e zunën në rëbë, Ibni Semanin dhe i runë të devat. Deri sa i pari atinve, erkoa mu martusën po gjenë hoqë me i boni qa. E njoni i tregoj dhe tha këta të cilën ne na i runë devët ndokët se ka haber me din e ponë se ki është djetari madhë e pas ta i kërkuan falje dhe kërkuan që ta kompenzojnë për atë krim që e kanë bo ta nuk du kur gjo vetëm nisen ta të më qonin me ke janë dhe në blinje të më qonin me ke që ta më ri filan hoxën të ndëgjoj hadithet për nga merit sallallahu alaihi wasallam të ishin ato djetarë që kërkuan dhe sakrifikuan kërkimin e diturizm dërsa sot me kejt komoditetin me tith të mirat pritojmë ne të ledzojmë pritojmë dhe të ndëgjojmë pritojmë dhe të prezentojmë të gatshme, të pregaditura diturit që qërën Allah në i ka lecu pra dhe dhe të ndërshëm s'ka mundësi me arrit ato ku kanë arrit vetëm nëse sakrifikojmë ashtu si që kanë sakrifik